ce să când zic. Da, mă, eu ce? Bărână. Eu ne vor share, mă po, sunt Termet. Termet, bistic fals, bistic fals. Termet studio live, vetëm tek studio Alba. Edhe 9 subscriber, edhe 9 subscriber. Jo më shumë. Vetëm 9 subscriber. Jo më shumë. Amar, Amar Krasniqi. Çka lidh në Gjermani be? Arbeiten. Arbeiten, baustellen, vatten, formien. Edhe stop. Bo jam mësë më qitë zezat, ej, nuk shpilën, babia. Kawasaki. It's Gamer! Faleminderit për subin! Premten. Faleminderit për subin. Ja, man. S, adeni, faleminderit për subin. Nashe nga të gjash. Ja, bruda, bunora, ba, fil gjeld, ha? Edhe 4 suba. Jo më shumë. Edhe 4 suba. Jo më shumë. Edhe... Dhe prejsh një përkej. Nau, ka marrë, ven. Nau, ka marrë, vesh gaz. Kawasaki. 996. Dhe ka të qesmi ty me në motorit, u aman aman, u ame të faj mindila. Aj, ta e ki qket se unë dheja di qka. Unë dheja di qka. Edhe njo! Banë Niko. Falemderit. Urime, falemderit. Falemderit, ketë, vej, pitë pare dhe të fundë. A, qëta ime pregadit, ne? Qëta ime pregadit, ne? E, si ti e tu dhe gjallë? A, hini me prit hadisin me kallë ata kallë, ne? Si të dëjnë ju? Hale, po, ata presin hadisin ata kallë, ne? Si më s'keni sabër ne e kallë, ne? Shqipe me dikrena, përshëndetje Shqipe me dikrena. Rrit shtu qa e në ljo që mrena 10 minutave ka mu bo. Tërme. Usos me. Për 15 minuta, Adisi. Adisi thot për 15 minuta. A ta prejsmi. Gjona, e prejtë, e meriton, valla e meriton. 15 minuta, e lojtë qka... E, son të kallët, ajo, ki mua vetë, ka sos. Ka sos kjo, ka sos. Ka sos ki mua vetë, e. Vesh e 10 minuta, vesh... Jasini, piti të sparë që ja kena njës me bojnë kësi video, live streama, tha i shala i bëjnë animi të konë une këtu, se nejse shko në Gjermani, Jasini. A faktikisht, kër ja kena njësi, në konë me 50 suba, veç. Falemderit, veç për ju e lotë shka, ma keni përcu të dëshiren, që që dhe babi ka një shkollat, kejtëve. Ski e sa? Anë, dhe bëj njënë, duha që s'kejtëve të temë të gamit. Përshëndet, jaso mos në le vetëm, në ka po shenë Facebook, Fatë Suleimani.
Fuat Sulemani, nuk të lë vetëm. Fresh më duk ka sot, a berber miti, a? Berber miti! Miki e kish, e kish, na e ka vun për një ofert. Ha, ha? Fjok pa pare mjekrën gratis. Eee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 e
Ja, bes u ka gjej, kështë ndështë nak. S'ma mërë me i gjithë që mund gjej. Qere, qere, qere se bullut. Ajna të unda e be. Apo nihër. Nimi e ditë që në kubik. Lët, s'ka mikrofon. S'ka mikrofon që je përbalon mrejna në salon, të mbaje këtë zonë. Po me po, po ndëgjojemi, po ndëgjojemi. Mira! Ska shans të përbash. Kam i ardhë zoni, ska shans mështë të vinje. Sa keqë u ni, e, po nije të keqë o vlo se dini jo life atë zoni. Shta ja, pa të kam një motorin, o gjë! E, falim dhe, falim dhe, falim dhe, falim dhe, falim dhe, Co di mikrofone përbalon zonin e motorit me një vend mshel, asë s'ka shans ish. Mshel o vendi, normal që të bojës është. E mra shqeo, falim deri të të shqeo. Na toni, na toni.
Kush po nihet? Oh, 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 oh. Harli a ne! Ja malo se se prebalon se. Kar rap po stela. Ja ja po stela. Kar rap po stela to, okej. Okay. Original, verës da shifni për jashtë. Do, do, kujteshin që jo, fake. Jo, do, do, kujteshin që rejna. Jo. Miris benzin, ha? Po, miris benzin. Miris benzin. Miris 95. Benzin. Stot ka e ka kjo. Benzin një qinë shë e rana vajtë.